Të lidhja ka lënë shumë momente, edhe gjitha janë të mira, më gjdo emocion, gjdo kujtesë që po e flasim tani me shokët, me miqtë, me kolegë, po komunikojmë sot, gjitha janë të mira, gjitha janë momente që ajat ka bo mundi mirë, ose kur ne kemi ndi keqë, ajat ka dhonë energji, ajo ka qenë tilë, ka pas të lindun ato me qenë me shpërndarë energji pozitive, do të thonë do tani që mas më pyetët më kujtu një moment kër ishim në gjirim të një epizodit serialit Familia Moderne në Ulqim, ishte, edhe e kishim një skenë vrapim të këpjajë i madhë atje, edhe ajo skena ishte vrapim mes, ishte Lezja dhe Luani, Jaha, kolegu aktori, edhe kishim me vrapu rreth ujit, ashtu ishte skena, edhe është darë të ta rikëthejmë 2-3 herë, ka të herë se si shkon kjo puna jonë, edhe Luani u lodhë dhe Lezja nuk u lodhë. Ishte ashtu, a përpet ishte... E pate me drejtë që the më herët, me vjetra në moshë, por me shpirtin më tri. Vërtet, shpirtin e ri, po edhe kështu ka qenë në një gjendje shëndetësore shumë të mirë, ka qenë e fortë edhe e hareshme edhe në ka bu mundi mirë edhe ashtu si the të i përpërsresin fillim të njërje të emisionit të lumë të ata që e ka njoftë.